Sindoni? Ishe duke punu aty dhe plasëm, se normal ishte. Edhe ku plasëm. Sa vjet ishit? Unë e jam 78. Dali. Sa vjet po punonit aty? Sa persona? Ishi 4. Ju po punonit me Bel? E bel. Të tjerë kanë dëmtime shumë? Vetë një këtë bishti. Qa e qenë zërë shtarake aty, po? Janë të në të shtapës. Këtu, ishte e më bërë shtëpi ishte aty, po. Ju e keni punuar edhe herë tjera atë vendin atë? Ha? E keni punuar edhe herë të tjera? Kemi po... Këtu, sa më e medis. Edhe ku plasi.